أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Siç u përmend në hutbën e mëparshme, informatorët e dërguar nga i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u kthyen në Mekë dhe e njoftuan për ardhjen e një karvani apo ushtrie. Kur profeti sallallahu alaihi wasallam mësoi se ushtria e Qureshve u përparon me shpejtësi për të mbrojtur karvanin tregtar pra nga Mika për në Medinë. Ai kërkoi këshilla nga sahabët. Si dhe ai informoi ata për situatën aktuale të Qureshve. Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu ngrit dhe mbajti një fjalim të bukur. Pas ti ungrit Hazrat Omeri radhiyallahu anhu dhe ai gjithashtu foli në një mënyrë frumëzuese dhe emocionuese. Pas tyre u quajtë Miqdad ibn Amr radhiyallahu anhu dhe tha: O i dërguari Allahut, ne do të qëndrojmë për krah jush kudo që Allah ju ka urdhëruar. Pasha Allahun, ne nuk do të përgjigjemi si bijtë Izraelit. Kur ata i than Musait a.s. Fadhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Shko ti dhe Zoti ju dhe luftoni, kurse ne këtu të tërim. Por, ne do të themi, ju dhe Zoti juaj shkoni dhe luftoni dhe ne gjithashtu do të luftojmë me ju. Pasha atë që ju ka dërguar me të vërtetën, edhe sikur të na dërgoni në Barak al-Ghamad, ne do të vim me ju. Është shkruar për Barak al-Ghamad se është në Yemen dhe ndodhet 5 ndalesa larg Mekës. Arabat gjithashtu kishin zakon të jepnin shembullin e këtij vendi nëse duheni të flisni për distancën më të largët të mundshme. Ai gjithashtu tha pra Hazrat Miqdadi radhiyallahu anhu se ne do të vazhdojmë të luftojmë me armikun derisa të mbërim në Barak al-Ghamad. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shprehu fjalë të bukura për të dhe u lut për të. Sipas një shkrimtari, Barakul Ghamad ishte një vend i largët cili ndodhe në jug të Mekës, në një distancë prej rreth 430 km larg rrugës kryesore, e cila shpesh përmendet si shprehje për distancën e largët dhe vështirësinë e udhëtimit. Njësoj si që përmendim malin Kaf për të shprehur vendin më të largët në botë, pra në gjuhën Urdu.
Kjo do të thoshte se ne do të jemi me ju pavarësisht sa larg të shkoni. Ka edhe një sqarim lidhë me këtë ngjarje, disa historian kanë ngritur pyetjen se ajeti recituar nga Hazreti Miqdadi Radhilano është nga surja Al-Maide dhe kjo sure është zbritur shumë vite më vonë. Kështu që historikisht nuk mund të provohet se Hazreti Miqdadi Radhilano të kishte recituar këtë ajet. Por, ta historian nëse kanë ngritur pyetjen, ata gjithashtu janë munduar të japin një sqarim. Për shembull, ata mund të kenë dëgjuar këtë ajet nga hebrejt, pra muslimanat mund të kishin dëgjuar këtë ajet nga hebrejt, ose këtë shprehje nga hebrejt, ose njëri prej transmetuesve të më vonë shumë të kishte shtuar këtë varg. Pra, nuk kishte thënë këtë ajet Hazreti Miqdadi radhiyallahu anhu, por në zinxhirin e transmetuesve dikush nga transmetuesit e më vonë shumë të kishte shtuar këtë ajet. Megjithatë, kjo çështje nuk mban rëndësi të madhe, pasi këtë transmetim i kanë përcjell dendur pothuajse të gjithë librat e biografisë. Është shkruar edhe në një komentim të Buhariut, Fath al-Bari, të Ibn Rajebit, se nuk është e vërtetë nëse thuhet se gjithë surja al-Maide është zbritur në rastin e Hudbes së Lamtumës. Madje disa nga vargjet të kësaj sureje ishin shpalur shumë kohë më parë. Pastaj është përcjell se këta të tre, do me thënë Hazreti Abubekri, Hazreti Omeri dhe Hazreti Miqdadi, Allah qofti i kënaqur me ta, ishin në mesin e muhaxhirëve. Dërsa profeti shenë sallallahu alajhi wasallam donte të dinte mendimin e ansarve, andaj ai u tha, o njerëz, më jepni këshilla. Arsyeja pse kërkonte me ngulm këshilla për ansarve ishte se në kohën e beslidhjes së Aqabas, ata i ishin zotuar pra profetit sallallahu alajhi wasallam, se nuk mbanin asnjë përgjegjësi për në mbrojtjen e tij, derisa profeti nuk do të emigronte në qytetin e tyre, pra në Medinë. Por kur të vinte në Medinë, ai do të ishte plotësisht në mbrojtjen e tyre. Ata ishin të zotuar gjithashtu se do të mbrojnë ata nga çdo rrezik, njësoj se që ta mbrojnë fëmijët dhe gratë e tyre. Kjo është gjithashtu arsyeja pse profeti sallallahu alajhi wasallam kishte dyshim se aval ensare do të mbrojnë ata kundër armikut nëse ai pra armiku do të sulmonte Medinën në befasi. Një ndër kushtet e mbrojtjes së tyre ishte që ata pra nuk mund të detyroheshin për të përballur armikun duke dalë nga qyteti i Medinës. Hazret Saad ibn Muadhi tha, o i dërguari i Allahut, duket se ju po kërkoni mendimin ton. Kur i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam konfirmoi fjalët e Hazret Saadit, ai tha, ne me të vërtet ju kemi besuar. Ne ju kemi shprehur bindjen tonë të plotë dhe kemi dëshmuar se feja me të cilën keni ardhur është e vërtetë. Ne gjithashtu ju kemi dhënë besë dhe jemi zotuar se kur do të dëgjojmë urdhrin tuaj, ne do t'i bindemi më një herë. Pasha atë, i cili ju ka dërguar me të vërtetë, ne do të shkojmë kudo që ju dëshironi dhe do të qëndrojmë gjithmonë pranë jush. Pasha Allahu, nëse na prini deri në det dhe hidheni në ujë me kalin tuaj, edhe ne do të hidhemi bashkë me ju. Asnjë nga ne nuk do të mbetet mbrapa. Nuk na pëlqen që të presim deri nesër për të përballuar me armikun. Ne betohemi se do të japim qendresë të vendosur. Pra, do të japim një qendresë të vendosur në luftë dhe do të tregojmë besnikrinë tonë të plot në përballje me armikun. Shpresojmë që Allahu t'i tregoj bamat tona të lavdishme dhe trimërin heroike që do t'i ngjallin gëzimin. Prandaj, o i dërguari Allahut, na udhëheqni me bekimet e Allahut. Në një transmetim tjetër të shënuar në Sahihun e Muslimit,
këto fjalë janë atribuar Hazret Saad ibn Ubadës radhiyallahu anhu. Megjithatë, sipas shumicës transmetimeve, Hazret Saad ibn Ubada nuk ishte marr pjesë në betejën e Bedrit. Andaj studiuesit e haditheve pas shqyrtimit të rrëfimeve të ndryshme kanë arritur në përfundimin që ndoshta i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam u kishte kërkuar sahabëve këshillat dy herë. Herën e parë në Medinë, kur ai mori lajmin për kalimin e një karvani tregtar pranë shumë afër Medinës, Hazret Ubada të ketë mbajtur këtë fjalim atëherë, ndërsa herën e dytë, kur ata tashmë kishin nisur udhëtimin dhe kishin dalë nga qyteti i Medinës, dhe i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam sërish u kishte kërkuar këshilla sahabëve, atëherë Saad ibn Muadhi të ketë mbajtur këtë fjalim. Megjithatë, këto janë interpretime të ndryshme që dietarët kanë shkruar në bazë të mendimeve të tyre. Megjithatë, ka dëshmi të pakontestueshme që Hazret Saad ibn Muadhi ka thënë këtë. Me të dëgjuar këtë, profeti sallallahu alajhi wasallam shprehu gëzimin dhe tha: "Nisuni dhe paçi myshden, që Zoti më ka premtuar se do të triumfojmë mbi njërin prej dy grupeve." Pasha Allahun, unë sikur po shikoj vendin ku do të vriten dhe do të bien ushtarët armiq. Sahabat shprehen gëzim të pa mas kur dëgjuan këto fjalë të profetit sallallahu alajhi wasallam. Por në të njëjtën kohë ata u habitën dhe thanë: "Halladha kartalana al-qital wa nasta'id." O i dërguari i Allahut, nëse ishit në dijeni për ardhjën e ushtrisë së Qureshve, pse nuk na njoftuan që në Medinë që të niseshim pak më të përgatitur? Megjithatë, pavarësisht nga lajmërimi hyjnor dhe nga këshillat e sahabëve, pra i frumzuar nga këshilla e sahabëve, dhe pavarësisht marrjes së lajmit të mirë hyjnor nga Zoti, profeti sallallahu alajhi wasallam dhe muslimanët me siguri do të shënonin fitore mbi njërin nga dy këto dy grupe. Ata nuk e dinin ende me përpikëri se me cilin grup do të përballeshin. Nëse do t'u jepi mundësia për të zgjedhur se me cilin grup prej këtyre dy grupeve, pra me ushtrin ose me karvanin tregtar, ata donin të ndeshëshin, muslimanët me siguri të anonin nga grupi më i dobët, do me thënë me karvanin tregtar. Hazrat Muslim Audhur Dilano ka shkruar një shënim për këtë ngjarje. Ai thot: "Kur shpërthyeu betejë e Bedrit jashtë Medinës, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam lodhi të gjithë sahabët dhe tha: O njerëz, më këshilloni, sepse kam mësuar se ndoshta nuk do të ndeshemi me karvanin tregtar, por do të përballemi me ushtrinë që vjen nga Mika." Njëri pas tjetrit muhaxhirët u ngritën dhe thanë: "O i dërguari i Allahut, nisuni për luftë dhe ne jemi me ju." Megjithatë, sa herë që ndonjë ri prej muhaxhirëve mbaronte së foluri dhe uli pasi të kishte shprehur mendimin e tij, profeti sallallahu alajhi wasallam thoshte: "O njerëz, më jepni këshill." Ndonë se muhaxhirët po shprehnin nga teshmërinë dhe besnikrinë e tyre, pyetja që shqetësonte me të vërtetë profetin sallallahu alajhi wasallam lidhe me mendimin e ansarëve, ndërsa ata heshtnin dhe nuk thoshin asgjë. Në fakt, ansarët heshtën sepse kundërshtari ishte populli Mekës, dhe nëse ata do të shprehnin dëshirën e tyre për të luftuar kundër Mekasve, muhaxhirët do të mendonin se ansarët po nxisnin për vllavrasje. Megjithatë, kur i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam vazhdoi përsëritas: "O njerëz, më këshilloni." Njëri nga ensarët u ngrit dhe tha: "Unë mendoj që derisa po pyetni ngulltas këshillat, dhe edhe pse muhaxhirët po quajnë njëri pas tjetrit dhe ju sigurojnë për kraje të plot, ju prapse prap po kërkoni me këmbën ngulje këshillën tonë. Unë mendoj që keni ndërmend të dëgjoni mendimin e ensarëve." Profeti sallallahu alajhi wasallam tha: "Sigurisht, ashtu është." Ai tha: "O i dërguari i Allahut, nëse është pyetja për ensarët, ne heshtëm sepse pala kundërshtare vjen nga Mika. Nëse thoshim se jemi të gatshëm për të balafaquar me Mekasit, ndoshta kjo do t'i lëndonte ndjenja të vëllezërve tanë muhaxhir. Nëse do të shprehnim gatishmërinë tonë për luftë, ata ndoshta mendonin se
ne për këshillojmë për vrasin e vëlezërve dhe të afërmit të tyre. Pastaj i tha, o i dërguari Allahut, ndoshta ju po i referoheni zotimit të beslidhjes, në të cilën ne kishim shprehur se nëse armiku sulmon Medinën, ne do t'ju mbrojmë dhe do të luftojmë për krah jush. Por, nëse lufta duhet të zhvillohet jashtë Medinës, ne nuk mund të detyroheshim për të marrë pjesë në të. Profeti sallallahu alajhi wasallam tha, po, ashtu është. A i tha, o i dërguari Allahut, kur e kishim lidhur këtë beslidhje, ne nuk e njenim ende saksisht pozitën tuaj të lartë. Por, tashmë, na është zbuluar statusi juaj i vërtet dhe na është bërë e qartë pozita juaj. Për para jush ka një det dhe jemi të gatshëm të hidhemi në det me kuaj tanë. Pasha Allahun, nëse ndodhë lufta, ne do të luftojmë në të djathën tuaj dhe në të majtë, dhe në të luftojmë para dhe mbrapa jush. Dhe armiku nuk mund t'ju arrijë derisa ata të kalojnë derisa ata të kalojnë mbi trupat tanë të pajet. Pas kësaj këshille, profeti i shenjtë sallallahu alajhi wasallam u nis prej andej dhe u vendos pranë Bedrit, duke kaluar nëpër rrugë të ndryshme. Ndonë se përshkrimet të holësishme të luftës së Bedrit tashmë janë përmendur, por dua të them që fusha e Bedrit ndodhet 150 km në jug perëndim të Medinës. Ai është një fushë të gjerë, shkëtëtire në trajt Vezake, me një sipërfaqe për 5 milje e gjysmë të gjatë dhe 4 milje të gjerë. E rrethuar nga male të larta, rreth kësaj fushe ka puse dhe pemishtë të shumta ku zakonisht fushonin karvanet tregtar gjatë udhëtimeve të tyre. Me njëherë pas zbritjes së muslimanëve pranë fushës së Bedrit, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe Hazrat Abu Bekri u larguan me kuajt e tyre, derisa ndaluan pranë një plaku arab dhe i pyetën për Qureshin, për Muhamedin dhe shokët e tij, pa i treguar se kush ishte ai. Plaku u tha, do t'i përgjigjem vetëm kur të më thoni se cilit fis i përkisni. Profeti sallallahu alajhi wasallam tha, ne do të tregojmë për veten tonë pasi që ti na tregon për veten tënde. Ai tha, a do të më ktheni me të njëjtin monedh? Profeti sallallahu alajhi wasallam tha, po. Plaku u tha, nëse më kanë thënë të vërtetën, unë di se Muhamedi dhe shokët e tij ishin nisur filan ditë dhe nëse informatori më ka treguar drejt Muhamedit dhe Muhamedi dhe shokët e tij duhet të ishin në filan vend. Ai përmendi emrin e vendit ku profeti sallallahu alajhi wasallam kishte mbritur. Pastaj i tha, unë gjithashtu kam mësuar se Qureshët ishin nisur në filan dhe filan ditë. Nëse informatori nuk më ka gënjur, atëherë ata do të jenë në filan vend sot. Ai përmendi saktësisht emrin e vendit ku Qureshët me të vërtetë kishin vendosur kampi. Ai u tregoi të dyja detajet në mënyrë të saktë. Kur mbaroi rrëfimin, ai pyeti, tani më tregoni, nga jeni ju? Profeti sallallahu alajhi wasallam u përgjigj, ne jemi nga uji. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam u largua prej atij vendi, por plaku i pyeti sërish, çfarë do të thuash kur tregon se je nga uji? A je nga ujërat e Irakut? Përgjigje profeti sallallahu alajhi wasallam në atë kohë duke se mban kuptim të dy fisht dhe është diskutuar gjërësisht nga historianët. Studiuesit tanë gjithashtu kanë cituar disa shpjegime nga historianë të ndryshëm mbi këtë çështje. Ata kanë ngritur pyetjen se përgjigja e profetit sallallahu alajhi wasallam nuk ishte saktë, ashtu siç e kishte premtuar plakut. Disa nga autorët janë përgjigjur kësaj akuze duke argumentuar se profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ishte thënë asgjë në mënyrë të gabuar. Madje ai kishte trajtuar pyetjen me urtësi. Dhënia e një përgjigjeje me kuptim të dy fish nuk mund të quhet gënjeshtër sepse ai nuk dëshironte të tregonte vendodhjen e tij të saktë në këtë situatë të rrezikshme lufte. Ajo që profeti sallallahu alajhi wasallam tha se ne jemi nga uji, përputhet me deklaratën kuranore se Zoti e ka krijuar çdo gjallëse nga uji. Këtë e ka thënë një biografi algjerian i cili quhet Abu Bakr Jabiri.
Edhe në këtë rast, Alama Burhan Halabi ka shkruar që si pas traditës arabe, nëse dikush duhet të tregonte të vendin e tij të lindjes apo bënimit, ai tregonte me emrin e ujit, do me thënë të burimit apo përrojit që gjendet në atë vend. Por shembull, personi i thoshte se i përket filan ujit, apo burimit të tillë e të tjerë. Një tjetër shpjegim thotë se profeti sallallahu alajhi wasallam mund të ketë përmendur ujin e Bedrit, domethënë burimin pranë të cilit ai po qëndronte. Ashtu siç kishte thënë, tamam ashtu siç kishte thënë plaku. Megjithatë, i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam e tha këtë në një mënyrë të tillë që plaku t'i shkojë mendja për Irakun, po ashtu mundet që ai të ketë treguar drejtimin e Bedrit, ndërsa Iraku gjithashtu ndodhet në të njëjtin drejtim. Megjithatë, Allahu e di më së miri. Pastaj i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam u kthye te sahabët kur ra mbrëmje, profeti sa dërgoi Hazrat Aliun, Zubair ibn Awamin, Saad ibn Abi Waqasin, si dhe disa sahabë të tjerë drejt rrugës të Bedrit për të mbledhur informacionin. Ata gjetën dy sklever atje, të cilët furnizojnë kampin e Qurayshve me ujë. Sahabët i kapën dhe i solën në kampin e tyre dhe nisën të bënin pyetje. Në këtë kohë i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam po qëndronte në kamp dhe po lutej. U bënte po fale. Të dy treguan se po mbushin ujë për Qurayshët dhe që ata i kanë dërguar për të marrë ujë. Sahabët nuk u bindën me dëshminë e tyre dhe menduan se ata punonin për Ebu Sufjanin. Prandaj sahabët i rrahën dhe i dhunuan derisa sklevrit për të shpëtuar rrahjes, thanë se ishin punonjësit e Ebu Sufjanit, dhe kështu sahabat i lanë të lirë. Kur i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam përfundoi namazin, ai tha sahabëve, kur këta thanë të vërtetën, ju i dhunuan, dhe kur ata gënjuan, ju i latë të lirë. Pasha Allahun, ata kanë thënë të vërtetën, sigurisht ata janë sklever të Qurayshve. Pastaj ai i drejtua të dyve dhe u tha, më tregoni për gjendjen e Qurayshve. Të dy thanë se ata kanë fushuar në anën tjetër të lugjinës. Pra pasaj kodre, pastaj profetit me pyeti se sa ishte numri i tyre, ata thanë se ishin shumë, kur profetit sërën me pyeti sërish për numri i tyre, ta treguan se nuk ishin në djeni. Kur profetit sërën me pyeti se sa deve thernin ata çdo ditë për ushqimin, ata u përgjigjen se Qurayshët thernin 9 apo 10 deve çdo ditë. Profeti i tha, numri i tyre duhet të jetë midis 900 ose 1000. Pra, i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam llogariti numrin e tyre në bazë të numrit të deve, numrin e deveve që thërresin, që thërreshin çdo ditë. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam pyeti për njerëzit kryesor të Qurayshëve, ata treguan emrat e disa krerëve, duke përfshirë Abu Jehlin, Utban, Sheban, Hakim ibn Hizamin, Umayya ibn Halafin e të tjerë. Pastaj profeti sërëthem ju drejtua njerëzve dhe tha, hadhihi makkatu, kad alqat ilejkum aflada kabidiha. Meka ka nxjerr pjesë të mëlçisë së saj dhe i ka vendosur për para jush. Hadith Mirza Bashir Ahmed sahibi ka shkruar një shënim për këtë ngjarje. Ai thot, profeti shenë sërëthem ju drejtua sahabve dhe u tha, hadhihi makkatu, qad alqat ilaykum aflada kabidha, do të thonë Mika ka nxjerr pjesë të mëlçisë së saj për para jush. Këto ishin fjalë shumë të urta dhe të mençura që dolën spontanisht nga gjuha e nga goja e tij, sepse sepse përmendja e emrave të njohur të Qurayshëve mund të kalte frikë muslimanëve të doba dhe ata do të thoshin, do të lëshonin zemrën, por fjalët e profetit sallallahu alajhi wasallam përmblodhën gjithë forcën e tyre dhe ata përqendruan fuqinë e tyre për të menduar se Zoti i kishte dërguar këta krerë për të bërë viktima të muslimanëve. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam dha urdhër për marshimin e ushtrisë në mënyrë që ata të arrinin në perrojin e Bedrit para lojtarëve të Mekës dhe të mos lejonin që ata të mbizotronin atë pjesë. Me këtë rast, Hazrat Habab ibn Munziri dhe dha një sugjerim, kur profeti sallallahu alajhi wasallam zbriti pranë burimit më të afërt të Bedrit, Hababi i tha, o i dërguari i Allahut, a keni zgjedhur këtë vend me urdhrin e Allahut dhe që ne mund të ecim as para dhe as mbrapa, apo kjo është vetëm mendimi dhe taktika juaj e luftës? Profeti sallallahu alajhi wasallam tha, kjo është vetëm një mendim dhe një taktik lufte. Pastaj Hababi i tha, kjo vend nuk është i përshtatshëm, madje ju duhet t'i largoni njerëzit nga këtu dhe t'i urdhëroni të ndalin aty që është vendi më i afërt me mburimin e armikut. Përveç kësaj, të gjitha poset duhet të mbyllen dhe krijohet një rezervuar për veten tonë, i cili të mbushet me ujë,
Pas kësaj nëse fillojmë luftë me armikun, do të kemi ujë të mjaftueshëm për të pirë, ndërsa armiku do të privohet nga ujë. Profeti i Shesrës në pëlqeu mendimin e tij dhe i quajti të saktë. Ai erdhi në ujin që ishte më afër kurëshve dhe vendos atje. Dhe me urdhërin e tij, pjesa tjetër e puseve u mbyllën. Kjo ishte referenca në Siret Ibn Hisham. Pas përdhëlljes së vendit, pati një fazë të përgatitjes së vendit për qëndrimin e profetit të shenjtë së lasë. Kështu që, me sugjerimin e Sa'd ibn Mu'adhit, kryetari i fisit Aus, sahabat përgatitën një tent për profetin shenjtë së lasë në një anë të fushës. Hazrat Sa'd ibn Mu'adhi i tha profetit, o i dërguari i Allahut, a mos t'i bëjmë një tent që ju të qëndroni në të? Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi ka përshkruar detajet e këtij momenti. Donë se i kam lexuar këtë detaj edhe më parë, por është nevojshme të shpjegohet edhe në këtë kontekst. Ai shkuan, me sugjerimin e Sa'd ibn Mu'adhit, kryetarit të fisit Aus, sahabat vendosën një tent për profetin shenjtë së lasë, në një pjesë të fushës, dhe Sa'di e lidhi devjen e profetit afër tendës, dhe tha, o i dërguari i Allahut, i jeni në këtë tent dhe ne do të luftojmë armikun me emrin e Allahut. Nëse Zoti na jep fitoren, do të plotësohet dëshira jonë, por nëse ndodhet të kundërten dhe pasojmë humbje, ju do të kaloroni shpejt në Medinë në çfarëdo mënyrë që mundet. Aty kemi vëllezër dhe motra, të cilëve nuk mungon asgjë nga besnikëria dhe sinqeriteti. Por që kanë mbetur në Medinë vetëm sepse nuk kishin menduar se kjo fushatë do të përfundonte në luftë. Ndryshe, ata nuk do të ishin mbetur mbrapa. Kur të mësojnë situatën, edhe ata do të ngurrojnë të luftojnë, edhe ata nuk do të ngurrojnë të luftojnë për të mbrojtur jetën tuaj. Pa dyshim, këto fjalë tregojnë besnikërinë dhe sinqeritetin e zëllshëm të Sa'dit, që meritojnë vetëm lavdin dhe i përçmimin. Megjithatë, për sa i përket mendimit të të dërgojit Allahu sallallahu alaihi wasallam, ai kur nuk do të largohej nga fush betejë. Si mund të ndodhte një gjë e tillë në fushën e Hunenit, kur 12,000 trupa musliman morën arratin, shtylla e palëkundshme e tohidit, pra i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk u lëkundë nga vendi i tij. Megjithatë, tenda ishte ngritur dhe Sa'di dhe disa ensar të tjerë u quan për të mbrojtur atë gjatë natës. Profeti i shenjtë sallallahu alaihi wasallam dhe Hazrat Abu Bekri hyrën në të për të bujtur, sipas një transmetimi tjetër, Hazrat Abu Bekri radhiyallahu anhu qëndroi me profetin sallallahu alaihi wasallam me shpatë të zhveshur në tent. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ju lut Zotin gjatë gjithë natës. Është përmendur gjithashtu që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte i vetmi në të gjithë ushtrinë muslimane që mbeti i zgjuar gjithë natën, ndërkohë të tjerët kishin pushuar sadopak. Lidhur me këtë, Hazrat Muslim Maudi radhiyallahu anhu ka shkruar: kur arritën në fushën e Bedrit, sahabët bën një vend të lartë dhe bën profetin shenjtë vetëm të ulej atje. Pastaj ata u konsultuan me njëri tjetrin dhe pyetën se kush kishte devën më të shpejtë. Kështu ata morën devën më të shpejtë dhe i lidhën pranë profetit sallallahu alajhi wasallam. Kur ai e pa këtë, i pyeti, ç'është kjo? Ata thanë, o i dërguari i Allahut, ne jemi të vogël në numër, ndërsa armiku është shumë më i madh. Kemi frikë se ndoshta ne të gjithë bijem dëshmorë në luftë në këtë vend. Ne nuk merakosemi as pa për vdekjen tonë, por e vetëm gjë që në brengos është që ju të mos pësoni ndonjë të keqe. Nëse vdesim, nuk do të ketë dëm për Islamin, por jeta e Islamit lidhet me jetën tuaj. Prandaj është e rëndësishme që ne të mbrojmë. Ne kemi caktuar Ebu Bekrin për të mbrojtur dhe ne kemi lidhur këtë devet të shpejt pranë tendës suaj. Nëse ndodhë që ne të gjithë vdesim një nga një në këtë vend, ju prapë se prapë do të keni devin në disponim. Ju lutem, hipin i asaj dhe merni dhe mbërini sa më shpet në Medinë. Vëlezit tanë janë atje, të cilët nuk dinin se do të përbalishim me gjendjen lukte, po të kishin ditur edhe ta do të ishin këtu bashkëmene. Shkoni tek ata që ata t'i mbrojnë dhe të jeni i sigurt nga e keqja armikut. Ndonse profeti shenjtë së lasëm nuk e pranoi këtë këshillë, ne madje si mund të binde ai në një kërkesë të tillë, por kjo ngjarje tregon besnikrinë dhe besnikrinë zellshme të këtyre sahabëve.
Hazrat Muslim Umar radhiyallahu anhu thot në lidhje me këtë, Hazrat Ali radhiyallahu anhu një herë ka thënë se Abu Bekri ishte më i trimi ndër sahabët. Ai gjithashtu tha se kur u ndërtua një vend i shisht si platformë për profetin sallallahu alajhi wasallam para betejës së Bedrit, lindi pyetja se kujt duhet i besohet detyra për mbrojtjen e profetit sallallahu alajhi wasallam. Abu Bekri brofi më një herë dhe me shpatë të zhveshur ai kriju detyrën e tij për të mbrojtur në kohë të rrezikshme me një guxim të madh. Megjithatë, në mëngjes kurëshët filluan të lëviznin përpara nga vendi i tyre kur profeti s.a.s.e. vuri re lëvizjen e tyre, ai tha: "O Allah, këta kurësh kanë ardhur me krenari dhe arrogancë për të luftuar kundër teje dhe për të përgënjeshtruar të dërguarin tënd. O Allah, përmbushe fjalën e fitores që më ke dhënë dhe jep ja fund atyre sot." Në mesin e dytarve, profeti shenë së rësërën pa Utba ibn Rabien, hi përmbi një devet të kuqe. Profeti së rësërën tha, nëse ndonjë njëri për e tyre zotron ndonjë një mirësi, është ai që është hipur në devet e kuqe. Po ti bindën ati, kur eshe do të gjenë udhën e drejtë. Ka edhe një rast kur mosbesimtarët erdhën për të pirë ujë nga rezervuari i profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe pse muslimanët kishin zënë atë burim, por një grup nga kurëshët ju ofrua porrojt në fushën e Bedrit, dhe ata filluan të pinin ujë. Midis tyre ishte Hakim ibn Hizami. Profeti sallallahu alajhi wasallam tha: "Le ta pinë ujë." Atë ditë kushdo që kishte pirë ujë nga ai përrua mbeti i vrarë, përveç Hakim ibn Hizamit, i cili më vonë kishte pranuar Islamin. Kur Hakimi betohe për ndonjë çështje, ai shpesh thoshte: "Pasha atë që më shpëtoi ditën e betejës së Bedrit." Është shkruar gjithashtu për rreshtimin e trupave të sahabëve në mëngjesin nga i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam. Para se të vinin kurëshët, profeti sallallahu alajhi wasallam i drejtonte rreshtat me një shigjet në dorë, duke treguar që ata të cilët kishin dalë pak përpara të lëvizin pak mbrapa, derisa të rreshtoheshin drejt. Ai ia dha flamurin Hazrat Musab ibn Umerit, të cilin ai e nguli në vendin e përcaktuar. Profeti i shenjtë sallallahu alaihi wasallam, i cili qëndronte me fytyrë nga lindja, filloi të kontrollonte rreshtat. Gjatë kohës kur profeti i shenjtë sallallahu alaihi wasallam po drejtonte rreshtat, është përmendur një ngjarje e çuditshme. Kjo ngjarje tregon dashurinë dhe besnikrinë e Hazrat Sawad ibn Ghazias ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. A shkruar se teksa drejton të rishtat për luftën e Bedrit, profeti i shenjtë sallallahu alajhi wasallam kaloi pranë Sawad ibn Ghazias, i cili qëndronte jashtë rishtit. Profeti sallallahu alajhi wasallam ja preku barkun me shigje dhe tha: "O Sawad, drejtohu." Hazrat Sawad i tha: "O dërguari i Allahut, ju më keni lënduar. Allah ju ka dërguar me drejtësi, andaj më jepni shpagimin sepse më keni qelluar me shigjet në bark." Profeti i shenjtë sallallahu alajhi wasallam ngriti këmishën nga barku dhe i tha: "Ja, hakmeru." Hazrat Sawad i afrua profetit dhe filloi t'i puste trupin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pyeti: "O Sawad, pse bëre këtë?" Ai i tha: "O i dërguari i Allahut, ju e shikoni këtë çast. Jemi në prag të luftës dhe nuk e di nëse do të kthehemi gjallë apo jo. O më ndesha vetëm kaq se çastet e fundit të jetës sime të kaloja me ju në mënyrë të tillë që trupi im të preket me trupin tuaj të bekuar." Profeti i shenjtë sallallahu alaihi wasallam bëri lutje për të, për mirësinë, edhe kjo ishte këto ishin shembujt të rrallë të dashurisë dhe besnikërisë. Inshallah, unë do të shpjegoj pjesën tjetër të kësaj teme në të ardhmen. Tani do të përmend edhe disa raste të vdekjes, të cilve do t'i udhëheq namazin e gjenazës pas namazit të së gjumas. Rasti i parë është i Hafiz Muhammad Ashik sahibit, i cili shërbente si mësues në Institutin Teologjik të Xhamatit Ahmedia në Pakistan, dhe njëkohësisht ishte përgjegjës dhe drejtor i medreses hafizve. Ai ka ndruar jetë para disa ditësh në moshën 85 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi.
Indieri ishte gjithashtu pjestar i sistemit të bekuar të vesijatit. Pare se të pranon të Ahmediatin, Indieri Ashik Sahibi përfundoj hifzin e Koranit dhe mësimin e recitimit të ti si pas regulave të të gjvidit. A i gjithashtu shërbeu si mësim dhënës në medreset e Ahle Hadithit në pjesë të ndryshme të Pakistanit. Parë se të pranon të gjematin, Indieri Ashik Sahibi i përkiste sektit Ahle Hadith. A i vetë ka rëfyër në gjarin e ndarësimit në autobiografin e ti, a i shkruan, në vitin 1957, kur isha në Karachi, krijova shoqëri me disa miq intelektual. Unë rrija shpesh me ta, lexoja gazeta dhe qëndroja në këvendin e dietarëve. Një ditë, isha unë aty duke lexuar një gazetë ku një mik që ishte që kishte një libër të Mesihut të premtuar alayhis salam në dorë, tha, vlla, shiko çfarë mrekullie. Kur e pyeta, a i më tha, shiko, dietarët tanë besojnë ende se në Kuran pas ka ajete që shfuqizojnë disa ajete të tjera. Por, Mirza Ghulam Ahmedi nga Kadjani thot se nuk ka asnjë ajet në Kuran që mund të cilësohet si i shfuqizuar. Hafiz Sahibi thot, këto fjalë më ngjallën kureshtje dhe mendoa se duhen bërë kërkime nëse këto fjalë janë të vërteta apo të rrimi. Pastaj e shkruan, një ditë vendosa të mësoj më shumë rreth xhamatit musliman Ahmedia dhe për këtë qëllim shkova në Ahmedia Hall në Karachi. Kur ata kishin mbaruar namazin, aty u takova me një Ahmedia të cilit i kishte thashë se kam ardhur për të marrë disa informacione në lidhje me disa çështje kontradiktore me disnesh. Një zotri që ishte ulur atje më mori me vete në banesën e tij dhe më dha disa libra për të studiuar. Unë lexova ata libra, madje ja tregova edhe njërit prej miqve të mi dietar. Unë sashë se gjithçka që përmendet në ata libra është Islami i pastër. Ai hoxh më tha, pra, ai hoxh më tha, ti je shumë naiv dhe nuk di asgjë. Besimet e përmendura në librat të vegjël të Mirzait bazohen plotësisht në Islam, pasi janë shkruar në fillim të jetës së tij. Por librat që ai ka shkruar më vonë, të cilat janë më të trashë dhe më voluminoz, aty ka shkruar ai mendimet dhe doktrina të rreme. Ndonë se vëllimet e Brahim Ahmedia i ka shkruar ai qysh në periudhës filestare dhe ta bazohen tërsisht në Islam. Si do qoftë, Hafiz Sahibi kërkoi atij Ahmediani tashmë libra më voluminoz. Me gjitha ta, ai dha disa arsytime si pretext për ti mos dhanë libra të trash. Duhet të theksuar se nuk ka asnjë kontradikt në librat e Mesihut të premtuar alayhis salam. Pavarësisht, a janë shkruar herët apo vonë, a janë të holla apo të trash, Allah e di më së miri arsyen pse ai Ahmediani refuzoi të jepte librat Hafiz Sahibit. Por u ndërprej edhe kontakti midis ti dhe Hafiz Sahibit. Pas kësaj, si pas autobiografisë së Hafiz Sahibit, duket se fuqia veçante e Zotit i kishte ngjallur atij një dëshirë të zjarrt në zemrën e tij dhe ai vazhdoi të vizitonte Ravan në disa raste dhe të kontaktonte miqt Ahmedian në nivelin lokal. Njëkohësisht, ai vazhdoi të lutej për të gjetur të vërtetën. Në këtë mënyrë, në këtë periudhë lutjeje, ai kishte parë disa ëndra. Në një ëndër këto ëndra, ai kishte dëgjuar një thirrje në qiell. Isma'u sota sama ja'a al-masih. Dhe më thënë, dëgjoni thirrjen qiellore se Mesiu ka ardhur. Në atë kohë, vëmendja e ti nuk shkoj të Ahmediatit, por më vonë, kër a i kishte pranuar gjematin, ju kujtua se ato andra ishin përmbushur. Hafiz Sahibi ka shkruar që kër vështronte rjedhën e jetës e ti, mendonte se ishte vetëm mirësia dhe mëshira e Allahut, që a i vazhdimisht interesoj dhe tërhiqere drejt gjematit Ahmedia dhe përfundimisht mori udhëzimin.
Pastaj ai shkuan se lejtimani Ansarullahut, ai u takua me Sheikh Abdul Qadir Sahibin, pra që ishte kthyer në Islam nga fia hinduiste dhe quhej Sodagar Mal përpara. Ai shërbente si imam në Lahore. Ai ende nuk ishte pranuar xhamatin, pra Hafiz Sahibi, por pasi që kishte parë të gjitha programet e ditës së parë të ijtimas, ai vendosi dhe shprehu dëshirën në ditën e dytë apo në ditën e tretë të ijtimas për të ndarsuar në xhamat. Kështu që ata shkuan në zyrën e Islamit Shadit në Rawa dhe mbushën formularin e ndarsimit. Në këtë mënyrë ai u ndriçua nga drita e xhamatit. Pas pranimit të xhamatit, ai gjithashtu duhet të kalonte përmes sprovave të mëdha. E prorët, miqt dhe nxënësit e tij u përpoqën për ta kthyer atë në mënyra të ndryshme. Hafiz Sahibi thotë se pas pranimit të Ahmediatit i u erdhën vështirësi të shumta, por Allah i plot fuqishëm i mbajti të palëkundur në besim dhe i ambundsoi të ndiqte udhën e treguar për Zotin. Derisa Zoti i Madhëshëm vetë kishte udhëzuar në xhamat, prandaj asnjë lakmi botërore nuk mundi ta largonte atë nga rruga e së vërtetës. Kundështarët e xhamatit bën përpjekje të mëdha për të larguar nga xhamati dhe për ta kthyer sërish në grupin Ahle Hadith, por për shkak të besimit të palëkundur prej Allahut të Madhëshëm, ata dështuan në të gjitha intriga dhe përpjekjet e tyre. Ai ishte i martuar me një vejush që kishte tre fëmijë nga martesa e parë, nga kjo martesë, pra martesa që pati Hafiz Sahibi me të, i lindi një vajzë. Në lidhje me shërbimet dhe kontributet e tij në xhamat, ai shkruan se në vitin 1964 Sufi Khuda Bakhsh Zirbi Sahib më takoi në xhami dhe më tha se Hazrat Mirza Tahir Ahmed Sahibi, i cili ishte në krye të Vakfe Jadidit, dëshiron të më takoi. Kur Hafiz Sahibi u paraqit në zyrën e tij, në fillim ai ia dëgjoi recitimin e Kuranit dhe më pas i caktoi detyrën për të dhënë mësimin e Kuranit mësuesve të Vakfe Jadidit, pra muallimve. Ai gjithashtu ia caktoi një banesë. Më vonë, më 1 janar 1965, Hafiz Sahibi u caktua si mësues i rregullt në Vakfe Jadidit. Në të njëjtën kohë, studentët të nivelit Shahid të Xhamia Ahmedia vinin në zyrën e Vakfe Jadidit për të mësuar recitimin e Kuranit për tij. Më vonë, i ndjeri mirë Daud Ahmed Sahibi, i cili ishte drejtori i Xhamia Ahmedias, në atë kohë i dha detyrën për të mësuar për mësimin e Kuranit në klasa të Xhamia Ahmedias. Në të njëjtën kohë kolegji i vajzave Xhamia Nusret gjithashtu hapi një kurs për recitimin e Kuranit për studentët e saj. Dhe Hafiz Sahibi shkonte rregullisht edhe atje. Në janar të vitin 1969, kur ndroi jetë Hafiz Shafiq Sahibi, përgjegjës i medreses Hafiz në Rabwa, drejtori i xhamias Mir Daud Ahmed Sahibi i tha Hafiz Muhammad Ashik Sahibit të vinte në medrese dhe të merrte përsipër klasën e Hafizve. Në ato ditë, ky kurs mbahet në xhamin Mubarak. Huzuri thotë që më kujtohen edhe djem të ullur në xhami duke përsëritur pjesë të mësuara për mendesh. Hadhrat Khalifatul Masih i tretë, rahmetullahi alejhi, pastaj emëroi Hafiz Muhammad Ashik Sahibin si përgjegjës për klasën për medresen e Hafizve. Hadhrat Khalifi i tretë, rahmetullahi alejhi, po siti që Hafiz Sahibi të shkonte në medresen si dhe të jepte mësimet e recitimit për studentet e Vakfe Jadidit. Prandaj, më 11 qershor 1971, ajo caktua zyrtarisht si drejtori i medreses së Hafizve. Në vitin 1998, ai doli në pension. Megjithatë, ai vazhdoi të mësonte Kur'anin në medresen e Hafizve dhe në medresetul Zafar deri në vitin 2019. Me rastin e bekuar të mbledhjes vjetorit në vitin 1964, ai pati nder të recitonte për herë të parë. E ndjeri Hafiz Sahibi thotë se në shkurt të vitit 1965, ai pati nderin të takonte të Khalifatul Masih të dytë radhiyallahu anhu. Ai përshkruan në detaje të këtij takimi historik në këtë mënyrë dhe thotë shtrëngimi
i duarve me të përbën momentin që më ndryshoi kryekëput jetën time. Sekretarit i personal më prezentoi për para huzurit duke thënë se është Hafiz Muhammad Ashik Sahibi dhe është një Ahmedian i ri, teksa ai më prezentonte, huzuri më shikonte me dëmshuri dhe unë gjithashtu vazhdova të mbaja dorën e ti të bekuar. Në muajin e Ramazanit, ati ju dhadet detyrë të udhëzonte namazin e teravive në Xhamin Mubarak për 15 vjet. Dhe Hazrat arsye pse ai jepte ai udhëzonte namazin e teravive në Xhamin Mubarak ishte që Kaliftul Mesih të tretë radhiyallahu anhu i pëlqente recitimit të tij. Nxënësit e të ndjerit janë gjithashtu të shumë dhe janë tashmë të shpërndarë në vendet të ndryshme të botës, ata që përfituan nga cilësitë e tij dhe nga njohuria dhe nga dituria e tij, më kanë shkruar letra dhe më kanë përshkruar virtutet e tij. Allahu i alartësoft të ndjerit gradat në xhenet dhe unë gjallë të pasardhësve të tij për kushtimin ndaj lutje dhe sinqeritetin ashtu siç kishte dëshirë ai. Rasti i dytë është i Nuruddin al-Hasani sahibit i cili ishte nga Siria, ishte shumë i vjetër, ai jetonte në Arabinë Saudite dhe ishte burgosur për vitesh këto ditë, vetëm për shkak se ishte Ahmedian. Ai që i burgosur i ndërgjegjës dhe pavarësisht nga sëmundjet dhe vështirësit, ai qëndroi pa lëkundur në besim. Më në fund në këtë gjendje burgimi, ai ndroi jetë më 25 maj në moshën 82 vjeçare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba i tij, Haji Abdurrauf al-Hasani, kishte bërë bejat në vitin 1938 dhe Munir al-Hasani sahib, ish kryetari i xhamatit të Siris, ishte gjagjaji i të ndjerit. Që nga familja e tij, Nuruddin al-Hasani sahibi ishte rritur në mjedisin edukatës dhe vlerave islame dhe të dashurisë për kalifatin. Ishte 13 apo 14 vjeç kur ndroi jetë baba i tij dhe ai jetonte shpesh në shoqërinë e gjagjajit të tij, Munir al-Hasani sahibit, dhe kështu mësoi për xhamatin. Kur as kalifi i dytë radhiyallahu kishte vizituar Damaskun në vitin 1955, ai qëndroi në shtëpinë e gjagjajit të tij, Bedruddin al-Hasani sahibit. Dhe atëherë, i ndjeri Nuruddin al-Hasani sahibi kishte patur nderë të recitonte Kur'anin për para kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Ai i ndjeri gjironte shpesh edhe të inteve edhe të hanave dhe ishte shumë i dhënë pas recitimit të Kur'anit, kur nuk e lanë namazin e të hajudit, dhe i në ditën e fundit të jetës së tij qëndroi i palëkundur në besimin e tij në burg dhe nuk bëri asnjë kompromis në çështën e xhamatit. Ai besonte fuqimisht se ndihma e Allahut ishte afër dhe këtë u thoshte të gjithë atyre që vizitonin në burg dhe ka lënë pas bashortën, cila nuk është ahmediane, por ka pasur një marrëdhënie të shkëlqyer dhe besnike bashortore. Ajo ka hequr sakrifica të mëdha gjatë periudhës së burgimit të tij. Ai ka lënë pas 3 djem dhe ata quhen Abdurrauf al-Hasani, Muhammad Muaz al-Hasani dhe Fuad al-Hasani, dhe po ashtu edhe një vajzë që quhet Zeynep al-Hasani. Dhe ka edhe nipër dhe mbesa të cilët të gjithë janë Ahmedian të sinqert. Muaz al-Hasani sahibi shkruan, është djali i të ndjerit, ai shkruan që baba im donte që ne të gjithë vëllezërit dhe motrat të hynë në xhamat me pëlqimin dhe me vullnetin ton, me bindje të plotë. Dhe alhamdulillah se ne kemi lidhur bejatin me besim të plotë dhe kur ishim në Arabinë Saudite, filluam të kërkonim xhamatin atje dhe baba im ishte lidhur me Mirz Ahmedian Hashim sahibi, i cili ishte nga Anglia. Dhe babai im ishte shumë i angazhuar në punët e xhamatit, ishte shumë i sjellshëm dhe me një shpirt të pastër dhe gjithmonë mundohej të ndihmonte të tjerët. Në vitin 2019, policia e thiri në komisariat dhe i burgosi, e arrestoi atë. Pas shumë përpjekjes dhe mundimesh u zbulua se policia kishte paditur baban se ishte ahmedian dhe predikonte atë pra xhamatin në rrjetet sociale. Pra, për 2 vjet kemi bërë çdo përpjekje për ta liruar nga burgu, madje kontaktuam disa avokat dhe gjykata kishte lëshuar vendimin për lirimin e tij dhe ai në fakt doli nga burgu, por vetëm pas disa orësh nga lirimi, policia i kishte kërkuar të paraqitet në komisariat dhe i arrestoi përsëri. Këtë herë
ata u sulën më vrar se më parë, nuk i dhan as leje të takonit të afërmit e as nuk e lan të fliste në telefon. Për shkak të moshës, shëndeti i tij ishte përketësuar dhe për këtë arsye ai u detyrua të vizitonte spitalin, megjithatë nuk e lan të takonte familjen e tij. Djali i tij më i madh Abdurrauf al-Hasani, i cili jeton në Kanada, shkruan që babai kishte sinqeritet dhe dashuri të madhe për xhamatin dhe ishte i palëkundur në besimin e tij. Allahu e fal të ndjerin, e mëshiroftë atë dhe ja lartësof gradat në xhennet. Allahu ja mundsof edhe pasardhët, u mëndsof edhe pasardhët e tij të përvetësojnë mirësitë, virtutet dhe cilësitë e të ndjerit. Pas namazit do të udhëheq edhe faljen e xhenazës inshallah. Inki aulad ko bhi inki nekiyan aur khususiyat apnane ki taufeeq ata farmaye. Namaz ke baad main namaz janaza hi padhaunga inshallah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَر